nderuar, në Kur'an nëse do të shfleton, s'mundesh me gjet edhe një citat kuranor që kur flet për njeriun do të për shembull thotë, kul siru fil ard, thuaj ecni në tokë. Do të hulumtoni do të zbërtheni, shiqoni do të argumente të panumërta në tokë. S'mundesh me gjet në Kur'an asnjëherë që ec mbi tokë. S'mundesh me gjet. Dhe kjo është e vërtetë shkencore. Ne a ecim në tokë a mbi tokë? Ne ecim në tokë, se pjesa e atmosferës është pjesë e pandashme e tokës. Dhe ne këtu do të a jemi në audiencë a mbi audiencë. Do të na jemi do të këtu mbi në, se do të për me qenë mbi do të me hyp do të mbi mbi tavanin e kësaj audience do të bukur. Mirë, është një citat i vetëm. Dhe kjo është bindja e jeme do të apo hulumtim që do të kam zbërthy që si ka mundësi që ky citat kuranor do të veçohet nga gjitha citatet e tjera kuranore. Dhe këtu e përmend që wa ibadur rahman, Edhe këtu do të ibad e jep do të një të vërtetë që njerëzit krejt janë abd, rob. Deshte s'deshte, besimtari, ateisti, do të besimtari, gjithë krejt janë robër të Allahut. Mirë, kurse ibad, rob falënderues. Edhe thot krijuesi wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Edhe robër falënderuesit janë ndaj ndaj Allahut të Madhërishëm janë ata të cilët ecin mbi tokë me plot modesti. Ala al-ardi, do të mbi tokë qysh. Qysh? Për arsye se do të nëse njeriu, nëse njeriu e arrin që të bëhet njeri madhështor apo e ushqen shpirtin e tij në mënyrë të vazhdueshme, e sidomos në muajin e madhërishëm gjatë Ramazanit, ai sikurse do të ecë dhe i përngjason do të melajkeve. Aliu radiallahu anhu do të ndoshta do të për me cekë, ndoshta e zgjatëm, e potencon do të rrjedhshëm dhe bukur këtë vërtet. Thotë kështu, rukibel melaku min aklin bila shahwa. është krijuar bota e melajkeve, që është sekret për ne, po dhe kemi obligim do të për të besuar, është krijuar do të prej arsyes, mendjes dhe pa pasione, pa epshe. Pozicioni i melajkeve është këtë pozicion. Mirë, wa rukibel hajawanu min shahwatin bila akl, kurse është krijuar bota shtazore, prej prej pasioneve dhe pa mendje, ka instinkt, por nuk ka arsye. Edhe pozicioni i botës shtazore është kështu. Wa rukibel insanu min kilejhima, kurse është krijuar bota njerëzore, krijesa më e nderuar, wa laqad karramna bani Adam, i kemi nderuar bijtë e Ademit, është krijuar do të mes të dyjave. Apo min kilejhima, është dhënë do të edhe mendja, edhe është dhënë pasioni, epshi. Dhe këtu tash e thot fjalinë që trond, apo trondit me plot kuptimin e fjalës, që besimtari këtë e shijon, e mu këtë citat kuranor do të jep edhe shenjë, që nëse mendja e njeriut arrin që e zotron epshin e tij, ai do të prej këtij pozicioni do të bëhet më i ngritur sa vetë melajket.